من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلم دريمة إتاكوين الله صلوات البيغامير عليه الصلاة والسلام تندروا غزر دموت رايامين سيكلنا لجراطة وتفسير إثي الشصور إليبرة الله عز وجل يمين تفسير السورة سمولك نلجراطة أراضس ku do të mundohemi të nxjerrmi dhe shkoqisim pra disa dobi nga ajeti 34 deri në ajetin 41 të kësaj sure, pasi që në ligjëratën e kaluar e bëm tefsirin e thjeshtësuar të këtyre ajeteve. Dobia e parë është anna min adati al-Qur'ani itba'u al-wa'idi bil-wa'di wal-inzari bit-tabshiri. Prej traditave dhe zakoneve dhe legjislacionit kur'anor është që Kur'ani më njëherë pas kërcënimit pra e pason premtimin dhe rahmetin e Allahut Azza wa Jall dhe më njëherë pas tërheqjes vreqjes, pra Allahu pason me pergëzim para ata që i nënshtruan Allahut Azza wa Jall. Dhe gjithashtu ky Kur'an apo i tëri Kur'ani është në katër pjesë. 1/3 e Kur'anit është pra tauhid, besim njohshmëri. 1/3 është urdhëresa dhe ndalesa. 1/3 pra është pra tregime nga kaluara që Allahu na rrafën këtë Kur'an për të na mësuar neve, për të marrë mësim, dhe 1/3 e fundit është ky Kur'an pra thret në përsosjen e moralit. Pra dispozita tauhid, njësim, tregime dhe morale. I tërë Kur'ani pra është bërgaritar. Do bia radhës e dalalet u ala fadli teqwa wa anna sebebu il fauzi bil gjenne. Pra argumenton për vlerën e madhe të devoshmërisë që ka të këfeja Allahut Azza wa Jall dhe se devoshmëria është prej shkaqeve përmes të cilëve e fiton besimtari pra xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Inna lil muttaqina mafaza, pra për të devotshmit kemi përgatitur shpërblime të panumërta. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, për të devotshmit Allahu ka përgatitur pra kopshtet të begashme në xhenetet e tij. E shumë ajete tjera që Allahu na nxit që të sulisim me cilësinë e devotshmërisë edhe të jemi sa më të devotshëm. Dobia tret ithbatu al-jannah, pohimi se xheneti ekziston, se Allahu e ka kriju dhe Allahu do t'i fus gjithë ata që janë nënshtru Allahu Azza wa Jall e kanë dëgju fjalën e Zotit Xhelle wa Ala. Dobia katërt kamalu na'im al-jannah, pra përsosja e begative të xhenetit që nuk ka mangësi në të, dhe që begatit e xhenetit janë të përsosura, nuk ka nevojë për shtim e as paksim. Dobia e pestë, dënë në gjenë në naimun kullu ha. Gjenjeti i tëri është begati. Mirë po, normalisht një begati është me madhe se tjetra daloj me një tjetrën dhe është gjenjeti mbrojtur nga mangësit dhe nga dëmet. Dobia e gjashtë, i thbetu rububia el khasa. Pra, pohimi i rububijes, të uvidit dhe rububije, pra të veçantë. Një fjallë në Allahut, inde robim të zoti i tyre. Dobia e shtatë, el ishara ile enel mëgjrimina dhe binani fil akhira. Pra Allahu na jep sinjale, na tregon që dënimi i zullumçarëve do të jetë me xhenem. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Pra me të vërtet për të devotshmit ka xhenete, kopshtet e begatshme. Pra e tha para fjalës së Allahut Azza wa Jall, wala adhabul akhirati akbar, dhe dënimi i ahiret është më i madh pra për xhenemin, për mujrimet, për zullumçarët. Inna hikmat Allah Taala, pra ursia Allahut Azza wa Jall dhe drejtësia e tij refuzon që Allahu t'i bëj të barabart të nënshtruarit dhe të mos nënshtruarit, të bëj të barabart ata që janë përmirësues në tokë dhe ata që bëjnë fitnë dhe shkatrime në tokë, t'i bëj barabart devotshmit me të shturrit. Mirë po Allahu Azza wa Jall do t'i nderojë të devotshmit me dënime të ndryshme, me shpërblime të ndryshme, kurse zullumçarët do t'i dënojë me dënime të ndryshme. Do bia nuhën e rrëddu ale l-kufari fi dhiaihim anë lehumul husna wal gjenne. Allahu i kundushton fuqishëm i dhujtarët në pretendimet e tyre se kinë sa Allahu për ta ka përgatitur të mira dhe gjenete të ti. Do bia e dhejt e delalo ala vuku il ba'th. Argumenton Allahu Azza wa Jall në ndodhin e rinjall jes dhe se një gje t'il pra nuk duhet të anashkaluat por duhet pa tjetër të besuat. Për të syu Allahu Azza wa Jall tha, em në gjallu ledhine amenu amil salihati kel mufsidine fil ardi, em në gjallu muttekine kel fujjar, sure sad, ajdin së tjet. A me ndo njerëzi që do t'i bëjmë të barabart ata që besuën Allahun dhe bëm pun të mira, sukur sa ata që bën shkatrime në tok,
ose t'i bëjmë të barabart, të devotshmit, të nështruarit, me të shturit dhe me mëkatarët. Pase Allahu tha në surën Gjathia 21, em hasiba alladhina ishtaruhu sayyati an naj'aluhum kalladhina amanu wa min salihati sawa'a mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. A mendojnë ata që kanë bërë keq dhe kalojnë jetën me të keq, që t'i bëjmë të barabart me ata që besojnë Allahun Azza wa Jall edhe punojnë punë të mira. Dobija e 11, ithbatul jazai al-ukhrawi li kulli fariqin min al-muslimin wal kafirin. Allahu na tregon që do të ketë shpërblim pra nesër ditën e gjykimit, si për ata që nështruan ndaj Allahut Azza wa Jall edhe si për ata që rebelojnë ndaj Allahut Azza wa Jall, shpërblimi do të jetë me xhehenem, në të kundërtën muslimanët shpërblimi do të jetë me xhenet insha Allah. Dobija 12, tawbihul munkirin lil-ba'thi ala hukmihim alladhi la mustanad lahum bihi liqouli ta'ala am lakum kayfa tahkumun. Allahu Azza wa Jall i qurton dhe u hedh poshtë illitarëve pohimin se nuk ka ringjallje dhe se domethënën Allahu Azza wa Jall nuk do t'i bëj dallimet mes mujrimëve, zullumçarëve dhe muslimanëve. Allahu tha: "Ma lakum kayfa tahkumun?" Çka puna me juve që ju kështu gjikoni kaq keq edhe kaq dallash? Ithbat sifatul ajab lillahi azza wa jall. Pra pohimin cilësisë se Allahu çuditet kanëherë me njeriu se sa shumë është arrogant, se sa shumë rebelohet. Kayfa tahkumun? Si gjikoni ju kështu këtë formë? Çuditet Allahu azza wa jall me mentalitetin njerëzor, pra subhanahu wa taala, se sa njeri bëhet mizor kanëherë përkundër të mirave që ja ka dhënë Allahu azza wa jall. Wa hiya sifa thabita bil kitabi was sunna wal ijma'. Dhe kjo cilësi se Allahu çuditet, Zoti xhallahu ala është e vërtetuar me Kur'an, Sunat dhe me ijmat të dietarëve. Do bëjë 14 nafi ay yakun al kufari fi da'wahum mustanad min kitabillah wa hadha al nafyu dalil al naqli wal ladhi qablahu fi dalil al aqli. Allahu azza wajal e hedh poshtë pretendimin e dietarëve se Allahu u ka premtuar atyre pra xhenet, edhe nëse sfalen, edhe nëse bëjnë shirk, adhurojnë zota të tjerë, kinse Allahu i ka premtuar atyre shpëlime. Allahu kët pretendim u hedh gjithë idhujtarëve poshtë, edhe se këtë përpendim nuk është i sakt dhe i vërtet, por përkundërzi është dallash dhe i devijuar. Efe ne xhalul muslimin e gjermojimin, Allahu tha, a ti bëjmë të barabartë, çish po keni çef ju, njësoj me i gjyku, edhe mos më bëu dallime ditën e gjykimit mes të nështuarve edhe mes zullumçarëve, dhe ata s'kan as argument logjik e as kan argument pra bazik në Kur'an ose në sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dobija e pasmajt enema kene min el hujjaj me drusen o me kruan fa wa akua. Prej argumenteve më të forta dhe më të besushme është kur argumenti është i qartë liber, ledzohet edhe studiohet, është ma argument i qartë dhe më i fort sa aj që është vetëm pretendim i disa njerëzve. Dobija 16 ennehu la ahdil el kufari al Allah fime hakem u bih le enfusim. Pra nuk ka premtim nga Allah o azogjel që do të shpëlej kufarët. I dhëtore për kundra zi ka premtim që do të dënoj nëse desin këtë gjendje. Allahu tha, em lekum e menu lani e beliga, a për me pretendoni që keni ndo një premtim nga Allahu, sa Allahu do t'ju logaris, si kurse ata që jenë nështru, sa Allahu do t'ju bëj njejt, si kurse ata që kanë jetu me Islam edhe kanë bëndin me Islam, nëse keni një gjithë të tilë, atë silne, ku e keni atë? Silne edhe dëshmone ata që ju pretendoni. Do bia 17, edhe Allah la ju khlifu wa'deh, ويشهد لذلك ايضا قوله عز وجل وعد الله لا يخلف الله وعده. برا الله عز وجل nuk e kthen premtimin e tij asnjëherë. Dhe për këtë çështje ka shumë argumente në Kur'an. Fjala e Allahut në surën Rum ajeti 6, وعد الله, premtimi i Allahut, la يخلف الله وعده. Allahu nuk e kthen premtimin e tij. Inna وعد الله حق, premtimi i Allahut është i vërtetë. Do bija të thotë an al wafa bil ahd wajib ولا يجب على الله الا ما اوجبه سبحانه وتعالى نفسه. Pra mbajtja e premtimit, çuria e premtimit në vend është vajib, obligim. Edhe nuk obligohet diçka për Allahun Azza wa Jall, poz Allahu nëse i ka obliguar diçka vetit e tij subhanahu wa taala. Do bi anum dhet ti an tikralul yamin yujibu tawkiduha. Pra shpeshtimi i premtimeve atë obligon pra vërtetimin e saj. Allahu tha em lekum ejmanun alina baliga ila yawm al-qiyama. A keni ndonjë premtim që për ne pretendon se keni për Allahu se Allahu do t'ju shpëtoj, e që ky premtim do të dalë në shoshat e gjykimit, normal që nuk kanë se është premtim i kot. Edhe ju ka hedh automatikisht dhe logjikisht, pra ky premtim dhe pretendimi i tyre ju ka hedh poshtë me këtë fjalë të Allahut Azza wa Jall.
نبيان زاد أن الأيمان والعهود المطلق المطلقة تقتضي تأبيد إذا خلت عن نية التوقيت والتقييد برا برمتيمت إذا أمانتت تبرجشمة نورماليشت كركوين كوه نسا دمهون أتيرا وكالون برا كوها چه أتا إكام برمتوم راليزو Këtë qishën këtë kohë, normal, shtyhet koha, mirë po qëllime duhet pa tjetër që ma u realizu premtimi i dhenë. Nëse nuk realizu, normal, pasojnë edhe tana dërimet e tjera që i kanë seku ulemoja ditarët e fikut. Ennehu, ennehu la ahad minhum, e il kufari e da'i, ennehu dhamin lemma i da'u li anfusim. Dhe nuk ka garancë nga Allahu Azza wa Jall, premtim nga Allahu për çdo i dhitarë që desë, në këtë gjenje illitarie sa Allahu do t'i shpëtoj. Për kundrazi, kush des këtë form duke adhuru zota tjerë, jashtë Allahu ta zogjel, normalisht se i pre dënimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Do bia 22, sihatu aqdil kefale o dhaman, pra Allahu a zogjel e vërteton se egziston normal kujdesi edhe siguria, egziston edhe gjera që lijen amanet, mirë po duhet t'i lijen ati që e mëjtojnë me luan e mend. Se lëhum e ju mbëdhe lëkezahim, Allah dhe të silne ato që për e përdo një gjëtil. Hajde, ku e keni, silne para neve. Do bia 23, të ubihul mushrikin e ala shirkihim. Allahu pra i qërton i dhujtarët edhe i uahedh posht i dhujtarin e tyre që ata i bojnë shok Allahu të zogjel, pra jashta adhurimit Allahu subhanu wa ta'ala. Do bia 24, të agjizuhum e jetu bishuraka ilaja lel haqika, wa anhum ghayru sadiqin. Dështimi tyre dhe mangësia e tyre për të sjell, pra idhuj, zota tjerë posa Allahut azza wa jall në realitet, dhe normalisht ata nuk janë të vërtet se nuk kanë çka të sjellin, nga se nuk ka zot tjetër që mëjton ti nështrohem me atij, ta adhurojmë vetëm atë dhe ta dëgjojmë fjalën e tij posa Allahut subhanahu wa taala, i cili la ilaha illa hu, pra nuk ka të adhuruar me të drejtë posa atij subhanahu wa taala. Dobia 25 al irshadu ila mahajil mushrikin وقطع جميع ما يمكن أن يعقل يتعلقونه به وفي ذلك إقامة الحجة عليهم برا الله عز وجل نانزيت تي سيل مي ارغومنت تشارتا اي ديتارفه تش تو اندرپريسيم ده تو اهيدين بوست تي جيتا پرتنديمت اتيره ده تو تريگويم تش كتو پرتنديمه يون بوشه نوك يون تورتيتا اده الله عز وجل اي كا هيد بوست كتو يون ماشتريمه يون سوتيه شيطانيت dhe mashtrime janë të shkurtra, të cilat nuk zgjasin shumë vetëm dunjo. Kur dalin botën tjetër, bin këto pretendime, nga se premtimi Allahut është i vërtet. Allahu nuk e kthen premtimin e ti, të nështruarit që nështru ndaj Allahut, i pret gjenetit me lejnë Allahut azogjel dhe ndihmën e ti, kurse ata që janë rebelun ndaj Allahut azogjel, i pret gjenemi Allahut azogjel, Allahu na rujt. Pra me neve ishte tefsiri thjesuar dhe disa dobi nga Surja El Qalem, përkatësisht apo konkretisht ajete 34 deri në 41, ku Allahu azogjel ceki shpëblimin e të dëvojshmëve dhe ceki disa pretendime të kota të idhujtarve, e që Allahu u ahedh këto pretendime qysh në këtë botë duke thënë inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, me të vërtet për të dëvojshmit Allahu ka përgatitur kopshtet e begatshme, e fenexhalul muslimin e kel mujrimin, a dëshironi ju që na ti llogarisim, ti bojmë të barabart në kantar të gjykimit, njëjtë, sikur ai që u fal edhe ai që s'u fal, sikur ai që e ka adhuruar vetëm Allahun, sikur ai që e ka adhuruar vetëm shumë zotra. A mendoni ti bojmë njëjtë kështu? Malekum kayfa tahkumun? Çka jeni duke pretenduar kështu pretendime të kota çuditshme? Emlekum kitabun fi tadrusun? Apo mos vall, ju ka shpallë ndonjë libër nga Zoti edhe jeni tu e lexu aty që kështu po shkruan? Inna lakum fi lima takhayrun? Edhe kona atë libër gjëra që ju i doni dhe i zgjedhni? Am lakum aymanun alina baligha ila yawm al-qiyama in lakum lama tahkumun, ose keni ndonjë premtim të madh nga ana jon deri ditën e gjykimit, domthon ose ditën e gjykimit, domthon se do të arrini atë çfarë dëshironi. Selum ayum bidhalika zaim, atëra sillni ju pretendimin tuaj, apo kush është ai që pretendon një gjë të tillë? Am lahum shuraka, apo thua vallë keni zotra të tjerë jashtë Allahut azza wajel? Falia tu bi shurakaim, atë sillni ata zotrat ju të tjerë që pretendojnë gjë të tillë? In kanu sadiqin, nëse pra janë të drejtë, edhe ata zotët e ju që ju po i adhuroni, po i nështroni, edhe nëse jeni të drejtë ju në pretendimet, pohimet e juaja. Allahu na mëcoft me jetësu këtë libër, Allahu na bëft argument për neve këtë libër, e jo kundër neve. Ai cili ka punu me Kur'an, ka jetu me Kur'an, Allahu e ka ngrit. Ai cili e ka kthy shpinën këtij libri madhështor, pra ka qenë i humbur, i devijuar, i mërzitur, pra dhe fatkeq, si në këtë botë, ashtu edhe botën tjetër. Allahu na i zbardh fytyrat tona atë ditë kur i zbardhën fytyrat e doslarëve të tij,
dhe mos na bëj për atyre që i nxjerrin fytyrat atë ditë kur i nxjerr Allahu fytyrat e armiqve të tij. Zoti e di më së miri, Zoti ju ruaj kudo që jeni. Allahu u aboft Kur'anin të dashur juve në zemrat tuaja dhe mua, dhe na mësoft që Kur'ani të jetë pranverë e zemrave tona dhe të jetë dëshmues për nefën, pra ndërmjetësues nesër ditën e gjykimit para Allahut Azza wa Jall. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.